Vete lype, hajde rri qyqe, vete ke, vete. Vete lype. E po s'është ashtu. Po mirë. Se ti e bën bukur. Ti vete lype pra. Hajde rri qyqe, ti vete lype. S'më përputhet. Hajde luj qyqe, ti vete lype. A, ti vete lype. Hajde rri qyqe, ti vete. Ose vete lype. Vete lype. Hajde rri qyqe, vete lype. Po s'më del, më s'më del, s'më del. Të del, të del. Praktikoje në ditën e dytë të shijimit. Hajde rri, po do ta gjej unë. Qyqe, lype, hajde rri qyqe. Ngordhe se që bëne të këtë rejtë. Kape atë që, kape atë që lype. Kape atë që lype? Nice. Kape atë që lype. Hajde rri qyqe. Po bëje tretën këtë. Bëje tretën se ke. Si ta bëj atë? Atëherë, hajde rri qyqe, ti na ngordhe, për shembull, ta zëm. Kape, e po ke vënë shumë fjalë ti. Kape atë që lype, dhe Po, pra. Për shembull. More. Vete lype. Vete lype. Hajde rri qyqe, vete lype. Si e kishim të tretën? Vetë ngordhur e kishe. Të të me ndru. Po e kishim shumë bukur më këngën. Po e kishim bukur. Hajde rri qyqe. Vete lype. Ama, Jo, si? jo, është çik më trash. Vete lype. Soze. Hajde rri qyqe, vete lype. Hajde rri qyqe, vete lype. Ah, vete lype. Po kështu vetë më ndaj se ku se. Hajde rri qyqe, vete lype. Pastaj si ishte më? Krejt, ngordhe, krejt. Tina ngordhe. Jo, ti u ngordhe, krejt. Po. Tjetra? Sa paska lezet. Sa paska lezet. Po. Ti u ngordhe krejt, sa paska lezet. Duhet ta shkruaj. Hajde. Hajde rri qyq, hajde rri qyqe. Vete lype. Vete lype. Ti u ngordhe krejt. Shkruaj, shkruaj. Duhet t'i shkruaj. Ti u ngordhe krejt, ti u ngordhe krejt. Sa paska, sa paska, le... Sa paska, le... Jo, jo, nuk dëgjohet. Ti vun nga... S'jam për kohë. Sa paska lezet, sa paska lezet, ti u ngordhe krejt, sa paska lezet, hajde rri qyqe, vete lype, ti u ngordhe krejt, sa paska lezet, hajde rri qyqe, ti ngordhe krejt, vete i kam boj kongë. Hajde rri qyqe, vete lype, ti u ngordhe krejt, sa paska lezet. Fakirit? Qyqes në qyqes, qyqes. Po përputhet me, ma bëj qik shumë më me rrokje. Hajde rri qyqe, hajde rri qyqe, hajde rri qyqe, vete lype, vete lype, hajde rri qyqe, vete lype, duhet me bo ynë, vete lype, ti u ngordhe krejt, sa paska lezet, sa paska lezet, ti u ngordhe krejt, ti u ngordhe, do ta bëj invers, sa paska lezet, ti u ngordhe krejt, do ma masi qik me na mon, po, do munohem. Hajde rri qyqe, vete lype, ti u ngordhe krejt, sa paska lezet. Po. Masi qik me, të lutë. Ta shike gjetë adaptin për të majtë men. Amon, se s'kom lapse letër. Hajde rri qyqe, vete lype, sa pas, ti u ngordhe krejt, sa paska lezet. Mirë? Krejt me lezet. Qyqe me lype. E mërzit për Vanessa? Mërzita pak. Dras jam për kongë. Normal se rriqet. E di, s'kom që bëj. Jo, u mërzita për atë, se nuk mendoj që tregoi 100% e vet. Mm. Ja. E krejt sa të paska lezet. Mos e me dhe shampanjë, unë shampanjë ti ujë. Faleminderit Henri. E. Më fal se Po ça flet, më ça flet. Kape, kape çik. Kape mood-in. Mood-i, mood-i. E nigjon mood-in? Oh yes. Se si nuk kena gjet ata më plak, s'kena gjet jo, jo, e, shufrat. Se, se skena është që Çirçja i zbarkoi një një detar tjetër nga i erdhi te ishulli dhe mood-i Ah, e bia ime. Oh, ku e... A, a e ni që sa... Ta e kapa. Kujtjen nga shpirti, tragjedi Tashi e kapa. Hë? Bon. Hmm? Po, mund të jetë. Ma kapi çik do majorin, la majorin, sa ron është. La minor major. La major minor. Do majori, do majori, sa ron është do majori. Si m'u duk mu që Bam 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 bo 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 bam. Hajde rri qyqe Vete lype Vete lype Nëse e fundja do ha dhe unë pak bar. Ti u ngor dhe krejt sa të paska lezet mm. Ilir po bënte këngë për ty. E mora vesh pra, e kam fans. Qyqek, qyqek. E kam fans. E ka marrë malli për mua, e di, më dashuron. Le ta po, marrë edhe pak. Çka që ka për gjumë? Po më ngelët në gjumë jo burrë. U ka dje fjeta kur u zbardh, hmm. edhe s'më zuni gjumi. Mund të kem ne. Për qejf ke nejt sikur ishe për hall. Për qejf? A u kënaqe? Jo, me fel mas qejfit, mas qejfit, ika për gjumë. Po, filloi, fillon sa menime të tepërta. Ça menime të zemra? Menime të bukura. Hmm. Edhe pastaj që kur më zuni gjumi e një orë, pastaj më doli prapë, ishe zbardhë, ishe gjithë në gjumë, do të ishe ora 7, besoj, ose 6 e gjysë. Pastaj mezi fjeta. Po të gjitha me vrima këto mëjnë? është e premja, se më duket se është keqe e kutia e pureve, e ka tha. Dhe aty ja ku e ka atë çamën. E, s'ka që, se e shty dhe aku. Ça thonë e gjithë, ça bëhet nga ty? Shumë mirë, vesha shapkat, hmm. bëna çik stërvitje. Sandalka. Stana paska gjetë habitatin vet, gjumë. Të shijoj gjumin në orar pune. Të shijoj më mirë se në orar gjumi. Ti s'do dalë çik mas dite? Unë dal mas dite, e dal me. Bosh sikur punon. Jo, dalësh nga rrethimi. Po punoj më jam roje ke dera. Ah, okej, më fal. Prisni, prisni vizita. Roje fakiri. Duhet me bo flamurin, e sheh? Po ma mirë se ra shi edhe dhe na u prishe. Rekrutohen në një për kështë e jo. Allah. Në besim të ty. A ti e di vetë, sjellje të mirë. Sjellje të mirë, vizën, kryqin, damkën, vulën. Me, me shtetarët tonë? Ekspulso. Me shtetarët tonë? Jo, jo, s'ka, non grata, direkta, iku. Me shtetarët tonë? U pre koka, kësaj. Me shtetarët tonë. Me shtetarët tonë, normal. E kapi vetëm pure. Po na i çadër për muskati? Dy çadra ishin, njëna e ka Visi, njëna e mora unë, po deshe të lekte, lekte, të lekte, se s'kanë ma ata. Jo, më jo, kam këto. Ose ma le kot për t'i sabotu i çik. Se një çadër na takon nëse shtetin vete. Pa, ne po, po ti me ça do vish vërdallë? Kjo është pyetje interesante, të cilën duhet ta do ta mendoj pak. Mund të vish ta marr ashtu. Kena shteti po jo. Kemi pas 6 çadra ku i kanë çu. Do të gjeni çadra aty më. S'ka gjë se nuk më duhet. Sinqerisht. Ma e ti ta kemi ne kështu, për qefin tonë. A mu do ma morën, si do që t'jetë. Po marrën qifen. Po s'kam ku e lejë, më të. Që pa çadrën. Po pushoj shiu, po pushoj. Po mishi, ça u bo me mishin? Mishin e? Grirë. Aty frigorifer, që të bëj? Që të bësh? Mos di me bo qofte, po ma dhe. Ta jap recetën. Po ma dhe. Po mas dite, se tashi valla jam kështu si. Jo tashi më jam. Tashi të bëj një pako makarona ka më kollaj se sa qofte. Ik pa ik. Faleminderit. Em ta hulli çike? Merë. Pyet. Faleminderit, o. Hajde, po deshe gjo, bëj zile, ha? Na sepse ajo është një gocë me Po shumë ishalla i botë. shef gjonat ndryshe, domethënë nga jashtë edhe Po, besoj po. besoj që po. Besoj po. Edhe Besoj po dhe mendoj, pavarësisht se më vjen keq sepse thash doja që të që të kishte gjëra të tjera për të treguar. Ë më Po edhe vjen është mirë goxha leksion, vetëm po. që është Pak të nuk lehtësuar. vazhdo më është lehtësu, po. Kaq. Po, e vërtetë. Do Jam të thënë, dakord sa me ty. keq më vjen, më vjen mirë për këtë gjë sepse për mua po bëhej e tmerrshme. Vërtet. Tashi ky pilafi, kur s'ke mikroval, se pilafi është shumë më i vështirë me, Unë e me bëj bo. fort. Se për vonë. Jam i qikë vonë, po mund të bëj. Po mirë më më ashtu si që kemi të... Po, si që sa ta në. Se ajo s'është Ja. qelë. Shikoj dhe me e bë këtë mishin? Jo, do e kenë lënë që mram ose Se s'ka ashtu dhe vend. s'ka vend në frigorifer ku me, ku me shku. Për mirë, ti e ke uria? Me hangër? Jo, kam hongër, kam hongër mëngjes. Ai nuk ha drek. Për drek, për drek. Drek, se erdhi orari i drekës. Jo, unë sa s'ha mund drek, t'jetë po ora? visi do haj drek. Unë do haj se më hahet, se kom tjetë që det. Shumë mirë, shumë mirë, gjë kemi jo. A doni t'ja u mbyll të keni ftohtë apo? U hapi visi. Të fuqon se- në furrë, Si visa? gjithmonë, Futa dhe mek, po a di që të pa e heq Duhet i futi një bëjmë gjë me tjetër, ju se në furrë do 700 vjetë bëhet. Fus mishin. E po Do më 700 prangohet. bani garritojnë në rafë. Dhe jetë Të është jepi që gjatë. pak ujë. Të kisha pas ka pak, do ishte mirë, si usha pak ujë edhe bën, dhe po s'ka ka Jo, pak. Po s'ka ka pak. Si s'ka ka pak? S'ka ka pak, jo. S'po i bi, një Jo, mbjej jo, mon, një s'ka, mbjej nuk ka vogël, s'ka. A ti që ta hunë terën? Unë të kërkoj në shaman time. A si të tjetra, të tjetra. Te kjo? Provoj një atë kapakun? Po më jam edhe një më të vogël, më të madh. Po më fiks ki qeka. Po duk si i vogël. Po pse si vendose një litër alumini asaj? Aluminit në furrë, po. Di që mund të kërkojmë, karta forno. E kam kërkuar, nuk me kanë. Nuk e bin. Mos e hapa prapë të harrova. Mos e hapa, mos e hapa, më vdiqe. Harrova. Do ta shkruaj me atë letrë siç e lashë te banja që mos e shtypni? Mos e hap. Ma të luj. Ma ta hap. Për një muaj mos e hap. Po. Le ta hapin ato të katrës. Po. Dhe të eliminohen gjithë që javën e parë. Ti ngecin atyre. Hodhe shumë ujë, po hajt më. Jo dhe që, hajt më. Shije Po do të shkrijet në gojë. Ana, po. Mbarë të shkoj me i vend, po, shije ka. Po nezi që ato drita.